Teodor, të përshëndes. Ka një shtim të theksuar të rasteve në qytetin e Shkodrës gjatë 24 orëve të fundit. Çfarë informacione shke për këto raste të reja? Përshëndetje Bruna, ka shkuar në 26 numri personave të prekur me COVID-19 në qarkun e Shkodrës, të kemi të bëjmë me shifrën më të lartë të regjistruar ndonjëherë prej 12 raste të reja në bashkinë e Shkodrës. Bëhet fjalë për familjar të dy personave të identifikuar ditën e djeshme me COVID-19 nga lagja Kiras dhe Dobraç. Më problematikë është paraqitur situata në rastin e parë në zonën e Kirasit, ku dyshohet se virusi është transmituar në një ceremoni mortore nga pacienta parë e cila ka qenë bardhse, e cila ka zhvilluar ceremoninë mortore të bashkëshortit të saj rreth 14 ditë më parë. Dhe vetëm ditën e djeshme ka filluar të shfaqë shenjat e para simptomat dhe pas kontrolit mjekësor është identifikuar me COVID-19. E si duket, për shkak kontaktit me shumë personet e tjerë, të paktën 6 familjarë të saj janë të prekur tashmë me COVID-19 të identifikuar ditën e sotme. Problematike paraqitet situata dhe me rastin tjetër në laqin Dobraç, për shkak se personi prekur është biznesmen, pra ka disa dyqane dhe në mënyrë dhe disa raste i punon në banesat e të tjerëve, duke rritur kështu rrezikun për përhapjen e këtij virusi. Problematike më e ulët është shfaqur situata në Puk, ku duhet të thënë që nuk kemi rastërim me COVID-19, por kemi 8 raste të cilat janë të izoluara dhe pritet që dalin rezultatet e tyre. Ditën e sotme në qytetin e Shkodrës është vënë re një problematik të edhe madhe se i takon qarkullimit të qytetarëve, të automjeteve, si dhe të rrallës në tregje apo në tregjet e frutaperimeve apo pranë furrave të bukës. Po, Teodor, tashmë nuk shihen më polis në rrugët e qytetit. Për para se të kalëm tek pjesa e qarkullimit tek problematika në rrugët e qytetit të Shkodrës, përsa i përket gruas në fjalë që me sa duket ka qenë ajo burimi i infektimit edhe të personave të tjerë, ajo ishte një rast i evidentuar në qytetin e Shkodrës, pra ajo dihej që ishte person pozitiv me COVID-19, nuk ka qenë vetë izoluar gjatë kësaj periudhe? Jo, Bruna, duhet të qartësohet diçka. Akoma nuk dihet se dihet, domethënë që virusi është përhapur gjatë asaj periudhe të ceremonisë mortore, por nuk dihet se cilin nga këto pacient ka qenë bardh si kryesor i këtij virusi. Për shkak të numrit të lartë të personave që kanë marrë pjesë në atë ceremoni mortore dhe nuk është respektuar as pak urdhri për të qenë vetëm një familjar dhe personeli i bashkisë të cilët do të shoqërojnë trupin për në banesën e fundit. Pra nuk dihet ende dhe kjo është më problem, duhet të thënë se cili është pacienti i cili ka qenë në kontakt me virusin dhe ka përhapur dhe tek personat e tjerë. Ndërkaj, çfarë dihet për këta persona? Për momentin janë të vetë izoluar? Po, këto persona momentalisht janë të vetë izoluar dhe do të shikohet gjendja e tyre mjekësore, shëndetësore, nëse këto persona do të kenë të nevojshme ndihmë të specializuar në Tiranë apo do të mbahen këtu në Shkodër në vetë karantinë. Të falenderoj Teodor për informacionet e përcjella drejt për drejt në studion e Euronews Now.